Vjedh në shtëpinë e tij për të blerë drogë. Prej kohës tashmë më i mësuar me historitë të rinëve dhe adoleshentëve drogëmen që përsiguruar miellin e bardë tyron të vjedhin. Por asimë i fundit i këtij lloji është akoma më i koklavitur. e 18 vjeçar nga Tirana përdorues i rregullt i drogës prej 3 vjetësh, i ndodhur ngushtë me para, vjedh të orën ditë të shtëpisë së tij dhe më pas i shiste. Me lekët e fituara rreth 1 milion lekë, 18 vjeçari krye blinte drogën që organizmi i tij tashmë kërkonte patjetër. Si pas policis, po kujëri, ishte dënuar më parë për vjede edhe në këta rast vjede i kishte kryer për të blerë drogën. Pas dënimit, jëri u narkotik me ndojë që më mirë të vjithë e orendit të shtëpisë të ti, kështu mund të shpëton të dhe burgut. Por baba i ti, lodhur dhe i mërzitur nga një djalë drogmen, por që ta një vjithë dhe orendit e blera me mund dër vite, vendos të denoncoja të vetë në polici, e cilë nuk ka ezituar nga në sajti vërë pranga 18 vjeqarit.